Ajo që si mund të gjykojmë ne është, apo bën hapa për para në partë demokratike për të hapur dhe për të prezentuar element demokratik? Kjo është pyta ishtë të ratësat. Si bën të element demokratik? Ju gaboni, në këtë analizë gaboni ju. Unë s'duhet për Berishën fare, se Berisha mëse shenjën e partë i partijet demokratike duhet të bënde para 30 prillit kur bëri kongresin. Duke përfshirë dhe pjesën tjetër. Por ajo që thot Berisha sot, ne marim teorikisht, pa e ditur kush është Berisha, kryetari i Partisë Demokratike sot, thot që ne nuk mund të marim njerëz dhe t'i emërojmë në funksionet të zgjedhura. Dekërt. Ne mund t'i emërojmë në funksionet të emëruara. Dekërt. Pasi të njihen ata në funksionet të emëruara, pasi të tregojnë se çfarë punë bëjnë, pasi të krijojnë një kontakt me partinë, mund të kandidojnë për funksionet të zgjedhura dhe të zgjidhen. Absolutisht. Por nuk mund ndikoj Berisha, ne themi pse nuk ndikon Berisha te vota e njerëzve për të, dhe pastaj themi është jo, kjo është demokraci. Elementi demokratik, nuk ka element demokratik, elementi demokratik është është janë primare, kjo është elementi më demokratik. Në vota, prit. Nëse ai lë votën ashtu. Nëse ti me një super intelektual, partia demokratike ka pasur një palë zgjedhje. Cili Lisula, dhe thua që do kandidosh për sekretare të Partisë Demokratike, nuk fiton ajo se nuk e njeh njerëj. Duhet të rri një drejtori departamenti, të njihet, kërkoj kontaktin dhe të kandidoj. Partia Demokratike ka pasur një palë zgjedhje për forum rinor, që kanë qenë skandaloze. Ishte prova e parë, nëse kjo parti do hapesh, do ishte demokratike. U bën në gusht, në mes të vapës, u bën me shpeci, u menaxhuan nga ai grup që ka mbajtur forumin rinor 7 vjet pas zgjedhje, pa demokraci, pa votim, pa gjithë gjëra. Pse çfarë kërkon kjo për ta bërë një forum rinor? Të ri më të rinë të partisë. Ti bësh të lumtur që secili të konkurrojë dhe të ndihet që realisht më merr pjesë në garë. Çfarë problemi, çfarë duhet kaq shumë që një 45 vjeçar mos merret me zgjedhjet në forum? Që kur mbush moshën 35 vjeç të largohet nga forumi, që mos e komandoj partia forumin, që zgjedhjet e forumit të bëhen në shtator kur janë të gjithë studentët në përvende, i bën në gusht, i bën me metodën që shto lista, krijo lista, pa lista votuese. Çfarë problemi ka që të kishte lista votuese forum rinor? Kanë hyrë zgjedhje pa lista. Zgjedhjet fillojnë nga lista, fillojnë nga ca rregulla. Për shembull për të dielën që po flasim ne. Çfarë listash kemë ne? I lëm demokratëve, lëm gjitha gjërat, po flasim për themelet e demokracisë. Pra ti thua, unë do demokratizoj partinë dhe krijon disa institucione demokratike. Vota e lirë ka nevojë për një farë strukture institucionale. Okej. Tani çfarë kushton Albana Vuç? Tani, dhe shikoj çan dof. Forumi rinor i Partisë Socialiste në vitin 91 kur Partia Socialiste ishte parti me dëmkon komuniste dhe bojkotuar nga të gjithë bota, Forumi rinor socialist sepse dolën disa njerëz të rinj e theu izolimin ndërkombëtar të Partisë Socialiste. Ata u bën antar forumit të rinor eurosocialist, njerëz të rinj flisin një gjuhë perëndimore, ishin të lirshëm kishin demokraci. Si Partia Demokratike, ja bëj një sekond. Si? Në mënyrë demokratike, pa aty pa disa emërime. Po nuk ka rëndësi çka bëri se rreth plumbi edhe një herë. Me fotoznam. Ka pa, po shiko. Aty ka pasur. Nëse cili emëroi nuk patën as zgjedhje ata, as emërim. Ata kanë pasur se ishin ca njerëz anonim. 1995. Njerëz anonim se Monika Kryemalli anonime me Ilir Metën u bën kryetare forumi. Ishin njerëz anonim aty. Pra ata nuk u kalamajtë e byrës politike. Tani shiko. Prit ta mbaroj. Po pra bëjmë emërim. Sot flasim për element demokratik. Apo figura të reja. Se kjo është tet janë dy gjëra të ndryshme. Ta mbaroj mendimin. Po. Janë dy gjëra të ndryshme. Sot Partia Demokratike që ka një farë izolimi ndërkombëtar, kishte nevojë për një forum demokratë rinor demokratik që ta që të bësh ur me botën. I shikon deklaratat e forumit rinor sot, janë deklarata sovjetike. Shajnë ambasadorët, shajnë këdo, janë vetëm servilosu kryetarit partisë, unë me doktorin, hero me doktorin, doktori është hero, ne jemi heroj, dhe ata, në vend që ta hapin partinë, edhe mëndërisht, edhe nga ndërkombëtare, ata janë bajtë izoluar. Pse? Sepse nuk u bën zgjedhje të ndershme. Sepse nuk pati demokraci. Të them vetëm një gjë, më fal. Çfarë problemi ka tu fillosh? Ne ka problem fillosh. Një sekond, fal. Një sekond. Vetëm ta mbaroj këtë debat. Jo, të futim në bisedë dhe një sekond, vetëm ta mbaroj. E para një forum, nuk është asnjë kandidat i cili mendon të ndryshë nga Berisha. Po nuk ka rëndësi më përse. E dyta kandidat, asnjë kandidat që mendon të ndryshë nga Berisha s'kishte. Në ç'kuptim? Kush? Kandidat e forumit rinor. Sot në Itali është Berisha, jo pa jo. Sot në Itali që të gjithë ata janë duhet të kenë individualitetin e vet mos sepse. E dyta, po nuk ka rëndësi. E dyta, gabim, te kjo je gabim. S'kishte pra, nuk mund bëjë kjo. Pra, nuk demokracia është proces, është proces demokracia. E dyta, nëse ne duam demokracinë në Partinë Demokratike, siç po themi, po flasim për partinë, ishte Selim Berishën me çfarë ka bërë ose nëse flasim për demokracinë, më fal. Për Partinë Demokratike duhet të dim që në statut forumi rinor është organizat partnere, jo vartëse e Partisë Demokratike. Pra, zgjedhjet e forumit rinor
nuk i organizon as Partia Demokratike, as Kryesia e Partisë Demokratike. Po ka ndodhur ndryshe. Përsa këto forumi i nor. E kundër ta ka ndodhur. Forum, pra, jo, jo, është statuti. Vërtet statuti që... Po lërë pra statuti, statutin ta... Në qovë se ne a i shkesh statutin dhe ndurin në zirët e forumit i nor, ne do thoshim, ja, e shkeli statutin prapë kë, zbëndot Partia Demokratike. Kur nuk e shkeli dhe nuk ndryrën, themi, e shkeli, nuk bëjit do demokraci. Tani, kjo është mentaliteti, regullat janë, regullat janë. Se ku do që po thua? Po pra, që po tem, aji në statut. Po thua që nuk ka faj për doja për zhjetë dhe forum, e ka faj forumi, masu thelbin, komisionin. Pra, përfundimi. Qofse forumi i bëri vetë zgjedhjet. Po, okay. Ajo i quhet demokratike, atë ai sa kishte në dorë. Drejtimi i PD-s për të treguar demokratik ishte që të mos ndryrnte në zgjedhjet e forumit. Po ndryrimi Martin. Ku si ndryrimi? Po shem për 1 minutë. Si ndryrimi? Antari kryesisë së Partisë Demokratike, antari kryesisë së Partisë Demokratike ishte drejtues i zgjedhjeve. Një sekondë, pikërisht. Ti je gendarm. Po antar të lartë. Grigelsi i pari që tha që nuk ishte për 1 minutë. Asnjë nga forumi nuk ka qenë pjesë e komisionit. Mund të që një ose dy. Të tërë ka qenë mbi moshën, nuk duhesh të merreshin me këtë. Domethënë personat që bëngarën për kryetarin e ri, ishin njerëz që ishin mbi 35 vjeç, nuk ishin pjesë e forumit rinor më, dhe ishin pjesë e kryesisë së Partisë Demokratike, e para. E dyta, për kur thua ti që asnjë... Nuk po mbroj zgjedhjet më. Ti po më mbron zgjedhjet, unë s'po të them një zgjedhje ishin të mira. Ishin të mira, unë po them. Jo, jo, s'tash. Ti bënin vetë. Po problemi është që i pranoi zgjedhjet, i lavdroi dhe tha ishin shqiptarë. I dha edhe dorën ndërkohë që ato po fusnin. Pra ai pranon manipulimin. Çfarë do bënte? E qiu normale. Ai çfarë do bënte? Ai duhet të rrisë ja për këtë temë. Zgjedhjet ishin ashtu, i bëi thirrje organeve të arsyeshme. A ka një organ në Partinë Demokratike të vendosën zgjedhjet ishin të mira apo jo? Po pra, ti thua ti, kush është pastaj nëse organi nuk e dëgjon, kush është organi? Ky organ, organi është sot. Për primarët ka bërë një organ. Ne nuk mund të themi ne prapë, prandaj them që ti zgjedhje. Ai shtrëngoi dorën aty. Ajo premtimi kryesor që ishte vota dhe hapja partisë. Që hapja partisë dhe vota, po vota do në baza e karrierës së partisë, baza e vendimarrjes do bëhej nëpërmjet votës. Meritokracia. Që ishte premtimi kryesor. Dihet tek vota. Ne është tani në provë, teorikisht është në rrugën e dur, por tani është në provë me primaret. Nëse ne do të kemi një primaret do të jenë të pastra, pa ndërhyrje, të rregullta të ndershme, atëherë ne do të kemi një fitore shumë të madhe pavarësisht problemeve që ka krijuar, ëse po ta marrësh analizën e Berishës që nga 30 prilli kur bëri kongresin. Dhe pastaj që u shpall u bë kryetar Brezjet për kryetar etj etj, ka pasur shumë përjashtime në gjithë procesin. Nga 6 marsi deri në 30 prill ka kishte përjashtime në fushatën e delegatëve. Duhet të përjashtoj pjesën tjetër të partisë. Nga gara për nga delegatët e kongresit, nga përfshirja në zgjedhjet lokale të kryetarëve të degëve etj etj. Megjithatë, këto u justifikuan me nxitimin për të riorganizuar partinë sa më shpejt. Ndërsa sot kur kemi të bëjmë me fazën tjetër, kryesia që u bë ishte një kryesi e mbyllur prapë përsëri. Sot kemi një fazë tjetër, e cila po i jep mundësinë të kandidojnë të gjithë ata që kanë dëshirë. Ne nuk e dim se cilë pjesë të Partisë Demokratike përfaqësojnë në njohjen që kemi Partinë Demokratike. Nëse pjesa tjetër është e përfaqësuar, por pjesa tjetër, ajo që Ali Bej pretendon se përfaqëson, deklarohet e pak naqur se që ky proces i primarëve nuk e përfaqëson. Kështu që megjithatë, në vende, në zona si Durrësi për shembull, ne kemi parë që të dyja ato pjesët e Partisë Demokratike, nëse quhen pjesë ajo që ka Ali Bej, të dyja pjesët janë bashkuar, janë futur në primare dhe do nxjerrë një rezultat tani në këtë diel në datën 4. Kështu që për primaret janë procesi jo, do yllësisht e primaret. Nëse Berisha i ka mbajtur premtimet apo jo, besoj që primaret është momenti më i rëndësishëm. Po, këtu do hyjmë. Do hyjmë pas një pyetje.